Këtu Demte umbet një top në dy luftimi me Mingën. Minga për Abazajn, ka mundësi tani. Ndiqet nga Vangjeli, Abazajn në zonë, godet! 2-0 luftëtari! 2-0 luftëtari! Dhe kjo është shumë, shumë se sa një ndeshje futbolli. Kjo është me histori, brenda historisht. Kristal Abazaj, lojtari Skënderbeut për sezonin e arshëm, ndëshkon skuadrën e tij të arshme me 2 gola në Gjirokastër, duke hequr çdo pikë dyshimi mbi ato që thyeshin përpara kësaj sfide dhe duke dhënë maksimumin për skuadrën e tij aktuale. 7 gola për Kristal Abazaj, po shijojeni këtë. Shijojeni këtë gol. Më i shpejtë se Vangjeli arrin të shkëputet, arrin të dodas mirë në diagonale dhe të shënoj golin e dytë për skuadrën e tij dhe golin e dytë personal. Dua dropkicket janë të gjitha për të, është padyshim lojtari ndeshjes, është padyshim protagonisti, jo vetëm i këtij takimi, por i këtij luftëtari të